Star Sport këtë javë ka ardhur ndryshe. Në studion e gazetarit Piero Ruvina, kanë qenë të ftuara vetëm sportistet femra duke i dhënë një vëmendje të veçantë zhvillimit të sportit tek femrat. Pjesë e këtij emisioni kanë qenë futbollistët të ekipeve të ndryshme, por edhe përfaqësuesve të sporteve të tjera. Unë do isha e kënaqur 25 milion për vit. Domethënë do ishte krejt normale, do të ishte shumë voleybolli përpara. Si fillim mirë, ekipet kanë bënë një paraqitje të mirë si mos mendimi tim. Shpresojmë që ellen vazhdim të jetë u kaq i bukur sa fillimi. Edukative më tepër, ky është qëllimi i Akademisë Ajax. Po, ky është qëllimi kryesor, domethënë, mos ne vazhdojmë për futbollin. Moshat janë ndryshme, të fillu që është moshat 13 vjeqe ma vogla, edhe të maru të onë 18 vjeqe ma malja. Po ishte dhe vështirë, sepse ekipi e Apollonis, edhe pse u zhvillua tash kohë të fundit, u përhap ekipi, a ishte u zhvillua sepse ka lojtare, dhe më thanë, të ekipi Apollonis janë lojtare shumë të mira, dhe ishte pak neshe vështirë, po ne arritëm, dhe më thanë, qëllimi dhe fituam rezultatin 2-0. Këtë vit vetëm gola do na më bë, asnjë gol çë tjerë më na bën, kështu të mendonë. Vështirë si vjet për ta mbajtur titullin, këtë quani konkurrente nga java e parë që morë vesh se ti luajte pikërisht ndeshjen e radhës, por ka fituar edhe ekipi në studio. Kjo është konkurrentja apo është ju bandanja? Ekipet që janë më të mira për mua janë ekipet e Shkodrës, si është dhe Dori ju Bandanja. Star Sport edhe në puntatat e arshme do vijojë që tjetë me tema të veçanta, që zgjojnë kureshjen e teleshikuesve të cilët janë bërë pjesë e këtij emisioni përmes mesazheve të dërguara.